Sali Berisha thot se nuk do të ketë një propozim për presidentin e ri, por nga ana tjetër dekleron se nuk do të votojë asnjë nga kandidaturat e Edi Ramës. Të votosh kandidat e Edi Ramës do të thot ta replikosh, ta të çosh në president kopjen e tij. Po kjo s'mund të ndodhi. Konsensusi me Edi Ramën është të puthësh me Judën. Edhe ai ju ka përjashtuar, po, ju tha, nuk takoi një person non grata. Ai po ai vuan tani nga kompleksi i vdekjes. Në gjumë, edhe në gjumë ngrihet llahtar nga unë. Po kaq kategorik Berisha është edhe ndaj zërave për një kandidim të mundshëm të Lulzim Bashës për karrigen e kryetarit të shtetit. Më pyesti mua për propozimet e Edi Ramës, unë nuk merrem me to. Ajo që mbetet prioritet për të është Bashkimi i Demokratëve pas përçarjes së madhe me shpalljen e tij non grata, por që tashmë situata ka nisur të ndryshojë dhe këtë Berisha e demonstroi edhe në takimin publik me demokratët e Shkodrës gjatë përkujtimit të dëshmorëve të masakrës së 2 prillit. Është pa diskutim një bashkim i pa diskutueshëm me deputetët e Shkodrës, të cilët unë i nderoj dhe respektoj, dhe të gjithë deputetët e Partisë Demokratike. Ndonse nuk foli me hapa konkret, ringritja e demokratëve për Berishën do t'i jap fund qeverisë që ai e konsideron organizat kriminale plaçkitje. Është shumë e thjeshtë të thuash për tre të ri se kanë formuar organizat kriminale pse bëjnë vepra të pa duhura. Kurse kur janë me kollaro dhe me kostume, kjo kategorizim, pavarësisht se vjedhin në zinxhir, pavarësisht se ndajnë qindra miliona njëri me tjetrin, kjo nuk përbën organizat. Kjo nuk është organizat, është super organizat. Si do ta mundni? Si që ka mund dy herë të tjera? Si do mund? Si që ka mund dy herë të tjera?